сказать, заметно, тем более шикарно, но пачка минус 3 Hakarët shqiptarë të internetit, u janë përgjigjur atyre serbë duke e thyer faqen e Ministrisë së Energjisë dhe Minerave të Serbisë, në të cilën janë publikuar flamur shqiptar dhe ndishkrimi Shtetet e Bashkuara të Shqipërisë. Dhe të publikuar në faqen e kësaj ministrie shfaqet edhe stelma e grupit të hakerëve shqiptar sipas cilëve Redan që vjen pasyri së faqes të Ministrisë së Energjisë së Kosovës një ditë më herët. Lista në internet e shqiptarëve dhe serbëve ka nisur që pas shkallës së pavarësisë së Kosovës, ku zakonisht filmohen në faqet zyrtare të institucioneve të dyja shteteve. Ko më pare shtetyre dhe vesfaqja e prezidentit të Serbisë Boris Tadić dhe të disa institucioneve të tjera në Serbisë.